Lagja 14 e qytetit të Durrësit, e cila njihet edhe si zona e Shkozetit, është një panoramë dukshme ku mbi të janë të pasqyruara realitete të hidhura. E thënë kjo pasi komuniteti i kësaj lagje vuan prej vitesh mungesën e investimeve publike. Shpeshherë banorët e kësaj zone kalojnë në rrugë, të cilat në fakt janë gati të pakalueshme. Ata janë të kërcënuar nga përmbytjet në dimër dhe pluhuri në verë. Kjo rrugë, e cila mban edhe emrin e aktorit të madh, Kadri Roshi, është shembulli më tipik i harresës dhe indiferencës. Ku do të jetë me këtë gjendje me emrin e Kadri Roshi kjo rrugë? Ku do të jetë kështu? Element artisti, artisti popullit, e rruga aty kështu. Ai meriton gjone më të mëdha. Jo për këtë rrugë. Përndaj që duhet... Sa vitesh është në këtë gjendje? Pavastruar, e mbuluar nga mbeturia? Kështu e momentin se jem dorsa ku vjetër. Le rrit tu. Kështu e momenton. Plena, pislliqe. Prandaj ai kryetari i bashkisë si vej men gishin kokës dhe vazhdoi punën. Ta rregulloi Durrësin. Bëhet fjalë për një segment të ngushtë i cili më shumë se sa një rrugë i ngjan një monopati mali. Në anë të kësaj rruge gjendet një kanal, shtrati të cilit kërcënon banorët me përmbytje të shpeshta dhe me vatra infeksioni. Te mbushja me mbeturina e këtij kanali dëshmon se ai nuk është pastruar për vite me radhë. Madje tashmë është më shumë e vështirë të identifikosh ato, pasi shkurat dhe barishtet e shumta mbulojnë deri diku këtë papastërti. Këtu asnjëherë nuk janë ndërmarrë aksione pastrimi. Banorët tregojnë se kjo rrugë është lënë prej vitesh në harres dhe sipas tyre, emri që kjo rrugë mban është shumë i rëndësishëm dhe nuk meriton një gjendje të tillë.